Qon kemi ardhë këtu, 1 kilometër larg katër rrugëve. Shesim dy prona për dy vëllezër të për dy bacanekë. Pra jemi rrugë që shko për pjesë, Gjonë, për pjesë. Për rreth, për Golden, Edhe do shesim dy prona. Dy prona, ja. Ej, Jemi buz rrugë për biznes, e? Dy porta, po për biznes, po, edhe për shtëpia. Dy porta, dy shtëpia. Dy porta, dy shtëpia. E sa të shiten këto? Tash ti, Gjitha bashkë. Sa lek do shitën këto? 130.000 njëra, 130.000 tjetra. Çdo gjë me dokumenta, Me dokumenta. Investorit sigur 260.000 euro, Shiten të dyja bashkë, e? Mos harrojmë. Të dyja bashkë 260.000 euro. Për mendimin tim, është çmim okazion. Është buz rrugët më afrim, është për biznes. Ka ti Shikoni parë, ku keni. ka ti parë për biznes. Aty tregojmë pak katin e parë. Po, Ta tani na vej pak ndiq, dy na porta. ndiqni video, na ndiqni video çuna. Ciao gjithë. Njëra portë këtu, Ëh? kufiri vazhdon nga atje më tanë, nga pema, e nuk di të përfundoj atje më tanë. Pra, dy vëllezër do ta porta. shesin për arsye Emigrimi. emigrimi. Shikoni pak, Mundësi e mirë për servise këto. Mundësia e mirë për investim, për biznes. Ka për investim. Mirë. Shikoni pak, janë 700 metra, rreth 700 metra katror tokë truall. Tokë truall me dokumenta. Ky është objekti, do të thonë, Kemi mbi 270 metra për ndërtesë, për shtëpi, pra mbi 270 270 metra për secilën. Për secilën. 270 njëra, 270 tjetra. Kati parë Gjono, a kemi garazh apo jo? Është shumë për servis, vend pune. Po, Të po, dyja, ja, siç e shikojnë. Po, si që shikoni çuna, që kjo është. Ja. Këtu është mbyllë se kemi kuzhinë. Kështu që Pa e kalojmë ke kjo tjetra, këtu kemi normalisht servis me Për makina. servis të dyja, ja Kjo gjithë është do bërë. U bërë Oborri. Na ndiqni sepse 260.000 euro do shitën të dyja. Të dyja shiten bashkë, ha? Çdo gjë me dokumenta, investorit sigurt, besimi juaj, Siguria jonë. Siguria është e jona më çuna. Hajde këtu. Ndiqni me katin e dytë. Kati i dytë, hajde dalim pak katin. Katin e dytë Gjono. Hajde afro. Hajde katin e dytë. 3+1. Pra të dy katët janë nga 3+1 Gjono. Kjo si e më tanë, e tje ka qera Prit, ja tregojmë e këtë shtëpinë këtu, pastaj tregojmë tjetrën. Shife, ka gjithë këtë holl, Ua. me oxhak, Spektakulare. gjithë këtë sallon. Luma i që investon këtu gjë shi si qeka, si ky holli bukur. Holli Gjithë kjo bukur. sallën ndeshë e madhe. Kondicioner me divan. Pas kjo dhe oxhak, kondicionera pa tjetër. Divana tri. Do më thonë, këtu, merë plaçkat dhe vjen shtëpi Gjon. Direkt është. Ke tre dhoma gjumi, e? Tre dhoma gjumi. Atëherë, një dhomë kemi këtu, Po e njëjta është edhe krahi më tanë, se atë nuk e shohim dot nga afër. këtu është pjesa e kuzhinës, Sa është ora prim pas? dhe o shesim gjithë plaçka. Si çe shibit, sa kuzhinë moderne, gjithë kjo madhe. Me gjithë plaçka Gjono. Gjithë kjo kuzhinë afër, e? Po pa tjetër. Kjo bufe. Pra, të njëjtit stil janë të dyja, të njëjtit stil janë të dyja shtëpia. Po, dy shtëpi. Urdhëroni çuna goca, investorit sigurt. Dhoma madhe prap, dhoma. Kemi dhe një dhomë tjetër këtu, Edhe banja është kemi dhe një banjë të madhe që është me balkon, Me balkon, po. që ne s'po kem qenë me hap, S'ka problem. ose s'po mundem me hap. Kështu pra, na ndiqni çuna, respekt e pafund. Ju përshëndesim gjithëve. Gjithëve.